Të shkuarën historike të Shqipërisë, kryengritjet e vitit 1809-1821 dhe pasojat e tyre. Historia e Shqipërisë është e pasur dhe komplekse dhe periudhat e kryengritjeve të vitit 1809 dhe 1821 janë disa nga kapitujt më të ndjeshëm të saj. Këto kryengritje kanë lënë ndikime të mëdha në zhvillimin e kombit shqiptar dhe në raportet me perandorinë osmane dhe fuqit e tjera të mëdha të kohës. Kryengritja e vitit 1809. Kryengritja e vitit 1809 është një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë në shekullin e 19-të. Ajo u shpërfill nga nacionalistët shqiptar të cilët luftonin kundër pushtimit osman. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se kjo kryengritje ishte e fragmentuar dhe e decentralizuar. Shqiptarët musliman dhe ortodoks u përfshin në mënyrë të ndryshme në këtë kryengritje. Krijimi i një shteti të pavarur shqiptar në atë kohë ishte një sfidë e madhe. Kishim disa faktorë që kontribuan në këtë. Së pari, mungesa e një uniteti të qartë në mesin e shqiptarëve dhe një koordinim i dobët i kryengritësve. Së dyti, ndikimi i fuqive të mëdha të kohës, veçanërisht të Rusisë dhe Greqisë, ndikoi në zhvillimin e ngjarjeve. Rusia dhe Greqia përdorën kryengritjen shqiptare për të përfituar influencë në Ballkan. Kryengritja e vitit 1821 dhe pasojat. Kryengritja e vitit 1821 është një tjetër ngjarje e rëndësishme në historinë e Ballkanit, e cila përfshiu Shqipërinë. Kjo kryengritje u karakterizua nga pavarësia e Greqisë nga perandoria osmane. Por again, disa shqiptar musliman dhe ortodoks u përfshin në këtë kryengritje. Kryengritja e vitit 1821 solli krijimin e shtetit grek modern. Shqiptarët në këtë periudhë ndodheshin në një pozitë të vështirë. Disa nga ata mbështetën pavarësinë greke, ndërsa të tjerët mbetën neutral ose ju bashkëngjitën kryengritjeve në mënyra të ndryshme. Megjithatë, nuk u arrit një konsensus në mesin e shqiptarëve për krijimin e një shteti të tyre. Pse shqiptarët nuk krijuan shtetin e tyre në këto kryengritje? Ka shumë faktorë që mund të shpjegojnë pse shqiptarët nuk arritën të krijojnë një shtet të tyre në këto kryengritje. Së pari, mungesa e një uniteti të fortë dhe një leadershipi të qartë kombëtar solli fragmentimin e përpjekjeve. Së dyti, ndikimi i fuqive të mëdha të kohës, si Rusia dhe Greqia në Ballkan, bëri që kryengritjet të manipuloheshin për përfitime të tyre. Shqipëria sot dhe sfidat e ardhshme. Kjo periudhë e historisë së Shqipërisë është e rëndësishme për të kuptuar sfidat dhe ngjarjet e sotme. Pavarësisht historisë së ndërlikuar, Shqipëria është një shtet i pavarur sot dhe shqiptarët kanë një identitet të fortë kombëtar. Sfida për të ardhmen është ndërtimi i një shoqërie të ndërtuar mbi parimet e pluralizmit dhe respektit të ndërsjellë, si dhe zhvillimi ekonomik dhe politik i vendit. Historia është një mësim i rëndësishëm dhe burim i pasur për të kuptuar identitetin dhe sfidat e një kombi. Shqipëria ka një histori të pasur dhe të ndërlikuar, dhe është e rëndësishme të mësojmë nga të kaluarat tona për të ndërtuar një të ardhme më të ndritshme.